2-0. Chyba wiesz, co jest z bombą, nie stoi, zapytać chyba milionalią, przede. Če tre džistika je to in druga bilo. Pa ne bilo na non in drej, igra, no pa ne, jaz no bom bom džistiku. Kadal bil, kadal, mere, mere, če, mere tem. Trezi šte on rejonon. Ljuj. Šo mi pocite koka? Šo i bre bil, mu svala, bom zme voljeć. 3-0. Po ta cifra, pa më po qurë mërë që të taj këtë dëmë, nalë më më shlegojnë që këtë dëmë të taj, nalë. Po të mujtë o birë. Pa në mujë o më birë, mujë më më zvalë. Kuku. 4-0. Që të që njëna? Që që njëna ma dënë ma shumë, që? Apo nalësh bebir, apo nalësh o birë se telëmëj, pasha familjen telëmëj. Pasha shpirtin nësë telëmëj. O pasha familjen e qëtë dikur në Instagram, qëtë fotografi, këtë bruin ku me ta kupë shkel, ma e menë që po tëmë. Qa ki mërbi që po nëzësh? Po loj është kjo, të mujta, asë kom unë e drejt najerë më gëzua që? Pa ne mujen, po më sfalë, birë. Më sfalë, që? 4-0. O birë, shuj për birë se të telmaj pasha familjen, a din që telmaj birë. A di jam gjendi me telmu, a din. Qa ki mërë birë, a një me menon që më shme mreja që? Po mërë të rejë, pëse qa? A e qesim provën birë? Ja qesim, ha. A e qesim provën ring birë? Në ring e qesim, vësa më mërë. Mërë e kështu për në me, kështu dejtë bjena verë njën i për tjetërit. A di me qirë pa më shirë. A një birë, veç ku shkon e rejë, mi apranu njën i tjetëri. U kry. A një? U kry. Shtatë zero. Aaaa, bol! Nalë është të helmëj! Nuk e ti bela gjë jo birë. Mësë maluj mu të fortin, se veç të lafje. Kilç, tuc! Mësë më bëmu stila se së mënësh asë me më helmua, asë me mre. Po veç që në ty të akum shumë angër mut për mu. Iq mësë më birë mësë më qitë mu damarin e dreqit se ti ka fëzhoj, se ti ka fëzhoj! Ej, këqërën, alla, ej, këqërën këto, këqërën këto, ej, këqërën këto, ma se shashtri si birë, mësë më bëmu stila, se rezisht e këm. Me kretë mënësh me mu jo, ma mësë të shashtri se kje gëjnë të shkëj. Mësë më bëmu stila! I lujtë jo mënë, shizofrin! Kloj, kretë shashtrizi! Lune dhe ti meq! Mësë më shtime me të dhujë sonin për kreje! Majmun! A u lavrasja është në dëmë të Kosovës, birë. Aj, mëjë se pëqiv lavrasjen e nënës. Të lojt shpulla gojës. Majmun, nuk duroj mo, birë. Serizisht diku, nuk duroj mo. Aj, këta që pëndzesh, o birë, ollë. Oj, që pëndzesh, a u përtet. I të spulla se pëqiv o bezin e nënës. Frimë së ngish, a kënej unë i trehi. Aj, dhe pa të tërleti. 7-1, birë. Oja, është taj forës, ja, mama. A dhe një natën e këm fërë të helmus. Ti në ashtë të mënësh më më reja, dhe më më bollam, se edhe kështë të dhe një mi butë ka eshnat. Amo, edhe s'kam në i farë trangve, amo supën të helmaj. Shava milen gjak për goje qëtë. Lebe se të cjeti. A ki supë qëtë? Jo, s'kam supë, kërë s'mon supë me vete. A ne aqë të tiri në darkë një natë dhe ta që s'provën. A ma në qëta ujë? E je sigurët? Po, po, shumë i sigur që jam, po du me di që ka mënësh me bote. Po, a? Po. U familje. E fash.
Ej, që një këtë mutin, jetën ma ka munu. Ajmë ka prish, se unë për një me jëmë konë gjalli mirë. Po, aj që nefi u lidhë shumë me mu, edhe më qiti pri rrugës të mirë. Shumë është njeri i keqë. Ej, i keqë edhe mu po kështu. A ma zba me nervozu me liridonin. Qështu, kur ja lynë me kosë, ajmë azane jë merë malin. Së velen barën, ma mirë. E si me lonë ujin, pa to s'mujnë i që. A më t'ka huqë krejt. E shumë pëvrina? Për shka kem të fujtë, stashtë? Kur? Tashtë? Ja, Harova. A për shka që t'ka bu? Harojnë gjithë 3 sekunda. A Harova në isena? Qa me njimi ki për Liridoni? Liridonin? Liridoni është djali mirë. E kom djallë tezës, plus djallë të migjes. E du shumë. Adhe një nësi kishti me thonin. E, aj s'mun pa mu, unë s'mu i pa to, e, që si sene, për një me shumë e dojnë a njën i tjetrin. Qare, s'ki pa e lëmë bare. Si po thubre, i shumë jetu më bë mërak. Majonezin e nonës. Ajde mëre, elefant. U të qipësha të zunën. Ajde mëre. Ajde. U fangë. A u këfile? O fangë e shpër. U të qipësha të zunën. O, ma theja, me i kështu që është të kur të pinë, me bitcoin është. Është është brend gjerman, jo kësi me bitcoin, po e ka kësi shie, mint, limon edhe candy. A për do me thith pak? Yeah. Jo. Jo, a? A tërlat që ati pak, ajtë. Jo, farëndirët. Po ja tërlat i vetë, mëre? Qëpar jetë e më të boa, viç me femra? Oh, njoni e shetit qenin, njoni vish me femna. Qërja kudrën, qërja kudrën. A si të full me Liridonin, a? Ja, mëre, hiq ju tina. Fali, mëre, se gjuna. Hajt, mëre, se mut është kë. Qërja gjestet, qërja gjestet. Oh, ti të vrej pak? Jo. O të knaq? Jo, jo. O, sa i mirë, Farçani, a muj me prek? Ek, mërë, se pëti si durë të nonë, së të thaj durë, ek, ek, adhe. I trash. Më shaj, ti lopa. E që mërë mutit se vetë kamit. E, në unën qështë e kë ka bo gips. Ska nke paska, a? Shko për fali se që më... Jo brej i këse malëshën qenin? Më falë, është e ndalume me qenë. Së është i jame. E të naj, edhin, erë tortja e nusës? E tja që i tonë e përmi torte dhe të skank, këtë krush që të ponë në gips. Shtë rrish i smë që njës me folë. Aj, aj, e, koko gjambo, aj, aj, e. Qipësha jetë në nonsë. Ku me mytë vetën, në rini ku me mytë. O, këna që mbre. Thank you.
O vallaj nuk din not. O s'din more not ky. Irdhë! Come on, mun kërkës për më dënë, këtë për larkohen për meje. Po se jem mu të birë. Se jem mu të të zgjota, me të mirën të shoqe, që ti i keda. Ku jam birë? Që këtu jam. Po pëse më shtovë, birë? Po se jem mu të birë. Po pëse, u tash më më lënë me dekë. Pa një birë këtë dhe njerë edhe në largomi, nuk o problem. Bira ke full me në ikon që më ke rejo? Jo. Ha? Një pasit kështë rej giza. Qa bira përshë, dara onë të ka fullet. Bira, apo këtën edhe njerë se pas kanë marrë vesh krejt. Kam vjen me kajnë, bir. Mo, kam vjen me qina unë ngrusht. Pse, bir? Se e bune bërlog. A, për bona. A ki osje? A, bir, le pak, t'ka në ketë. Po, se t'fash i shë bodh dhe që aty. Ej, qika, ajt pa e mderit shumë, hajt esni në përshpia, qkep, nu, hajt. E mërë t'i nga lute, o majmon. O menova që keni osi, hajtë mëse bënit madhe, hajtë që kemë nuk ka shpia, hajtë, hajtë, tungë. Qësh mërë e plus ta kena pagu hymë janë? Po hajtë se njëtë për se vëpë, hajtë, kaleni mirë, tungë, tungë, qao. A e cimo birë? E cimo birë. O bitë, o bitë. U mërë shkova në jo i ljopë. E pëse dhe me e cimo birë? Hajtë e cimo kënej. Majo! Hajt, rrethe që shtu birë. Po, birë, e shodha? Po, la birë. Me nëzeto kam vjen të guni. Mi e qëta? E njive. Kuko, kam broke madhja. A ecim? Ma birë, ma birë se doket. A ecim? Ecim, birë. Hajt. Benzini se vdomi da dunjana da fi. Uta! Dilo, o elefant, o bitch. A dhe vora pëllon? Ap, ap veç kesh të menu diçka. Kap tjene. Pa kjef cëm ka bo. Saltar ashtë birë. Dhe qenë kesh shumë i fort ose s'pas ke lidhje me lu. Qëtësi ju lutëm. Bën një matë birë. Po s'mu e birë me abo matë se nuk e vëm lujtë halo asë një figurë. Ani bën një 8-2. Silence, për favore. A përdo me ljubur, apo që uvën? Po. Që soli unë? Pse komunizmë, zë si përë kështu. Shë. Me ta bo një pytje. Adin, këta që lujnë, hajtë, okej. Okay. Po, ju që i këqyni, adin, qëtu s'ma ka pitë. Në vërë që këpë birë. Da. Qo vërbun zës pas ke lidhët e me ljumë? Kësh, una, a lidhëm e ka një zëtaj ola që të mujë? Lidhëm. Hajde. Që unë i maj paret? Mëne. Pendit. Ka shkoj këtë njëllit? A s'ke me juve, a? Jo, da, kështë me tyve. Ajo, alla, ja, unë jemi Shqipnis, sot i morë për herë të porë në Kosovë. Matë. Pa matë e vërbun zës ka lidhë me matë. Ajo, a? Në ashtë se unë zdi. Fëll! Se po më thirën, ha ditën e mirë djemë. Ku shkaj kë? Ta murë figurën edhe ti murë 20 euro. 20 euro, që di dhe dhe. Ma birë, ma pash mu ma, ma be birë. A që? Tu ku qam boni? Të gëzë. Sëm piqeli si. Oh. Nizete kjo sulo! Vabi, shumë mire ke boha. Shumë mire, shumë prafe ke boha. Epe, si ping pong, nuk u vrejt ajt, shumë shvejt. Tatap! Babi, që birë që nga si cene boha namaz mirët edhe, sojtë zëtë mja do, birë. E figurën
në shotë se vjetë. Shdi ti bejo që më vytin e sen se gjujt, a pëtim për më do këtë mund që të përdojrë, a zdi. Se jesë që jem hajnë kështu. Pabir, ekstremi nuk pas ka rjetë. Pabir, ka dek mi qabir. Ha që shkojna me pa bira dhe në dhe kryna obligimin edhe e kryna një një zetëshe. Një dit e kalkuluar mirë. Osefo! Osefo! Nezik, e ndrun pak, që ja gopë. Pabir, qëto një zeteke që shpondogën si me mija përsyn e ti. Meri qëto një zeteke edhe ajde për hajt ku. Bash. Pabir, ajmë bu zunet. Një t'i kalla, bira. Së më kujtohet, bira. Priti të këshyri. A, bir. Qëte kohë shna bo? E, kisha dhe këto, a? Po, komplet. Birën, a e më bo zënat? A, mi se di, ti me mu në stop je konstant, së redi, hajtë këqyre. E, së më i për bëgët, hajtë shërma të birë? Ja, trafshan dy gojë të pindrojnë a unazat. I love you. Po! Po, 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 po. Jo, a, profesor, na vëshmë bjetojmë. Ne dumë. Din, dhe kur të koncentromi, fërte qëpojmë. Qo një birë, fërte më ke pëlqysë, atë. A që mu vetja se më ka pëlqysë se të kom re, birë? Qa birë përmenë që të sebe? Që të kom reja? Qa pete përmenë, birë. Nuk të re, birë, ani u kry. Pa me birë, më se përmenë, më o birë, që përmenë? Se o birë vëshke shumë, ku, ku o birë? Qo bu? E ku marru qeni më pishind. Ma nuk o qeni jo në birë, është qeni ekstremit. E ishalla ju ka hup, ishtina të nëjmë fajde. Një vërtje, e birë, që një. Që të kom reja, po? Pse e birë për përmenë që të sanë? Ma e birë se të rajë të bëjë lëmë. A e qesim provën, birë? Ja qesim, birë, provën kur dush. A e qesim qëtash? Ja, birë, pelena dillën, birë. E pse dillën qëtash jo? Po, birë, ka ma pa komunikacion. Po, birë, në nuk remi në semafora. Birë, a së remi e shbirë. A bënë që edhe pa dhajmë shumë birë edhe, edhe në djallë as drejti, edhe jena gjak, edhe ke familja e ko sytë në mua, birë. Këtë familja në sytë në tyra? Që pe që dhëtë? A kur e në tërë shpej këtë bunë kështë po flejnë? Familja në sytë të une, lujti a veri. Më zëmë që ndela se ta që i familjen. A mi apë të mojë parët, birë? Po. Shtje. Janë gullë e kizë, zë më thonë. Ja, veç i mora me mojë që këj hupë. Po, këj gjithë mi monë, edhe në fundë gjithë i hupë. A shkojnë në Karacev, birë? Shkojnë, abirë. E, birë, përshkërë në sari ma mirë, edhe në patë shtëna, edhe në marahatë. Po veç që ai qimi nonës nuk përnalëshën në klimën. Shkojnë në Karacev, birë. Shkojnë. Ku me të mbeqë të pare? I hupe, bira? Po, më hupe, birë. Kalëzën drejtën, a i hupe, a veç, a bëdin për mashtra? Po, dhe, birë, më hupe në parët. Sërë i zështë e kom? Po, t'i be, birë. Ani këqërë më sy? Më hupe, birë. Po, këqërë më sy? Qa, më hupe. Po, birë, këqërë më sy se që të më këqërë. Hajtë bëne bejë nonën tone? Pa shë shpirtën me asoj nonët më dejkë, sa të më hupen? A, dhe ti e do nonën tone shumë. Hajtë birë, kalëzëm se rizisht a i ki 20 euro. E kam birë, dhe që tënë. Qëto i kam e së tashtë, kalëzë, i kam një 15 euro, bërë sa do në shëtore. Të ma ola, e më galon me bo më smja këthy, sot, u më prejnë me sakis. E sa mesin mu? Po të vesh pasu ma e të me labirë. Pasha zotin shumë i poshtër një birë. E s'pova? Tum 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 t